Përshëndetje ndjekës të Mosofalas, unë jam Kejsan Çoku dhe sot do flasim për një platformë të re sociale që mund të themi që ka mbërthyer komplet tregun botëror. Bëhet fjalë për Clubhouse, është një platformë që është lançuar më pak se një vit më përpara dhe tashmë vlerësohet mbi 1 bilion dollar vlera e kompanisë dhe që gjithashtu funksionon si një fole për shumë investitorë dhe për shumë kompani që të mund të krijojnë kontakte të reja, të njohin më shumë persona dhe gjithpse jo dhe të zhvillojnë biznesin e tyre. Do shohim se si ky rrjet i ri social lejon çdo person që arrin të marrë një ftesë për të qenë pjesë e tij, pasi kleçka është fakti që vetëm në mënyrë për të hyrë është duke pasur një ftesë nga personat që janë aktualisht në këtë rrjet social. Dhe do shohim edhe se si kjo mund të funksionojë për të krijuar kontakte të reja, për të rritur një biznes dhe pse jo për të pasur investitor tek një kompani ku punon apo drejton aktualisht. Siç tha më përpara, kjo platformë sociale, goxha e re, për kohën që ka kaluar, ka arritur tashmë edhe në Shqipëri. Ka shumë persona që po shfrytëzojnë aktualisht, e veçanta është që komunikohet vetëm me zë. Kur hym tek aplikacioni, gjëja e parë që vëmë re, përveç aktiviteteve aktive, klubeve aktiveve dhe personave që janë disponibël për chat, janë dhe klubet e ndryshme ku zhvillohen biseda ndryshme mbi tematikat të çfarëdo lloji dhe sugjerimet që na jep aplikacioni janë bazuar mbi profilin që kemi krijuar, mund të shohim gjithashtu aktivitetet që kanë ndodhur gjatë momenteve që nuk kemi qenë aktiv, ose upcoming for you që na tregon eventet që do ndodhin në të ardhmen, ku mund të bëhemi pjesë. Gjithashtu, nëse shikojmë menun sipër, kemi opsionin explore ku mund të eksplorojmë klube të ndryshme, ku flitet për tematika të ndryshme, si për shembull teknologjia, ku ka dhe në ndegët e saj, siç është marketingu, ku ka rooms ose dhoma bisedash të ndryshme, klube të ndryshme që mund të bëjmë follow dhe të marrim njoftime për eventet e ardhshme, ose dhe persona fizik që mund të bëjmë follow dhe të ndjekim profilet e tyre, ose dhe eventet ku ata marrin pjesë. Më sakt, bisedat ku ata marrin pjesë në klube të ndryshme. Gjithashtu mund të kërkojmë emra specifik. Një gjë tjetër interesante që mund të konsiderojmë është dhe pjesa e invite-eve, të ftojmë persona të rinj që të bëjnë pjesë e platformës. Dhe kemi dhe mundësinë që të mund të modifikojmë të gjitha pjesët e profilit që kemi krijuar, si bio ose përshkrimi ynë, por dhe gjithashtu të mund të kontrollojmë më të rejat për sa i përket Clubhouse-it. Diçka interesante është fakti që në këto 2-3 muaj që kanë kaluar nga ky vit i ri, numri i pjesëtarëve të platformës Clubhouse, duke nisur nga 2 milion në fillim të janarit, shkoi në gati 6 milion në fillim të shkurtit dhe tashmë ka arritur në mbi 11 milion pjesëmarrës të kësaj platforme. Gjithashtu mund të kontrollojmë dhe të gjejmë përgjigjet e pyetjeve që mund të kemi, dyshimet apo dhe se si mund të bëjmë gjëra specifike tek aplikacioni. Gjë që na lehtëson goxha punën pastaj për të eksploruar çfarëdo lloj futuri apo opsioni që ofron aplikacioni. Kemi gjithashtu mundësinë që të eksplorojmë klube ndryshme, të futemi në këto dhe të dëgjojmë bisedat që zhvillohen aty. Some phased out breathing, just kind of gathering myself and I thought, "Funny grid, you committed." Faleminderit që ndoqët të video dhe ju lutem mos harroni një subscribe në kanal, do ishte fantastike, dhe gjithashtu dhe një like, do ishte super support për neve. Shihemi në videot e tjera.